Po, do të në privat. Ka, të japim votën, të më bëj kanalin, të më hiqen ato urinat, të më nder mbanjës dhe urinat e tjerëve, që më vinë mua direkt, më vinë direkt mua, më vinë direkt, dhe da shikoni vetë, po së dhanë, po më bën këtë, votat jam 5-6 veta familja ime, që do japi votë, edhe e taksat ja pagoj çdo gjë. Marim votat do t'i djegim, që do, do japim këtyre hajdutave, Qitë familje Ore fare asnjeri. Këta do me thënë bëjnë gjërat elementare, pastaj të vazhdojnë të marrin votat e nesër, s'marrin asgjë këtë vit këtu. Do biles do nuk i lënë fare të futen te lagja. As vota asnjë gjë më. Asnjeri. Këtu jemi të gjithë njerëzit tanë, duam rrugë, drita, kanalizime, ça mungojnë këtu. Mujt atje në mender e banjës, vjen brenda në banjë. Ja shtëpia ku është 2 metër.